nder, krenari dhe profesionalizëm. Këto janë cilësitë që ushtarakët tan përçojnë në misione paqëruese kudo në botë. Liria e Irakut, por edhe operacioni ISAF në Afganistan mbeten padyshim sukseset më të mëdha të forcave tona të armatosura në misionet jashtë vendit. Rritja e kapaciteteve profesionale dhe ato operacionale, misionet e mirëfillta ushtarake dhe ato trajnuese janë tashmë një realitet i forcave tona ushtarake. Mbetemi të angazhuar në çdo mision të NATO-s, sepse forcat armatosura janë ambasadorët tan të paqes. Stante Plus Group me qendër në Stamboll, për një trup me përmasa sa më të rregullta dhe harmonike, kryen të gjitha ndërhyrjet e kirurgjisë estetike: rinoplasti, abdominoplasti, zmadhim gjoksi, mbjellje flokësh e të tjerë. Në çmim përfshihet bileta, akomodimi, përkthyesja dhe transporti. Pamje re dhe jetë lumtur. Stante Plus Group. Adresa Kullat Binjake, kati 3 në Bulevardin Qendror, përballë piramidës. Telefononi në 04-2280-375 ose 068-90-28-500. Sot gjithmonë më shumë njerëz po përdorin internetin. Gjithçka është online. Deklaron taksat. Përfiton nga shërbimet qeveritare për të aplikuar për punë, për të drejtë studimi, të ndash momentet më të bukura me familjen, apo të përdorësh edhe Facebook-un. Internet falas në më shumë se 1250 pika të aksesit publik në të gjithë vendin. Falas në më shumë se 1250 pika të aksesit. Internet falas në më shumë se 1250 pika të aksesit publik në të gjithë vendin. Shqipëria digjitale tashmë realitet, një premtim i mbajtur. Posta Shqiptare, një portë plot mundësira. Vetëm nëpërmjet Credins Bank, shqiptarët tani shesin dhe blejnë produkte pa kufi. Për herë të parë në Shqipëri, Credins Bank mundëson e-commerce. Blerje dhe shitje të produkteve dhe shërbimeve në tregun më të madh në botë, në internet. Ka ardhur koha të shisni më shumë dhe më larg. Merrni paratë vetëm me një klik. Nxitoni të përfitoni. Credins Bank. Ne flasim gjuhën tuaj. Nesër në suplementin Bluetooth të Gazetarë Shqiptare do të lexoni detajet e dasmës së showgirlit italian Valeria Marini, të rrëfyera nga organizatori shqiptar i ceremonisë. Pjesëmarrja e violinistit të njohur Olen Cezari dhe VIP-at e tjerë të ftuar, Aleksander Arvizu, fansi Aurela Gaces, fotot dhe deklaratat e këngëtares dhe ambasadorit amerikan, personazhet publike për cilin mesazhe sensibilizuese, Luana Dhurongjak, Renisë Gjoka bën klip për autikët, të tjerët, koncert humanitar. Fotot e nxehta të Adelina Tahirit dhe intervista e folses së News 24, Ola Bruko, rrëfimi për mëmësin dhe jetën jashtë ekranit. Të reja të Big Brother, çfarë thotë Joana për Riken dhe rëfimi i Elonës për familjen. Këto dhe shumë të tjera nesër, në suplementin numër 1 të showbizit në Shqipëri, vetëm në Gazeta Shqiptare.